Qip në tru? Ja cili është plani I Elon Musk që u miratua edhe nga FDA. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Firma e Elon Musk thot se ka marrë miratimin nga Administrata Amerikane e Ushimit dhe Barnave, FDA, për të kryer testet e saj të para të njerëzit duke implementuar qipa në tru. Kompania e implanteve Neuralink dëshiron të ndihmojë në rivendosjen e shikimit dhe lëvizshmërisë tek njerëzit me probleme duke lidhur trurin me kompjuterët. Ai thot se nuk ka plane të menjëhershme për të filluar rekrutimin e pjesëmarrësve. Ambicjet e mëparshme të Musk për të filluar testet dështuan. Një ofertë e mëparshme nga Neuralink për të fituar miratimin e FDA u refuzua për arsye sigurie, sipas një raporti në mars nga agjencia e lajmeve Reuters. Neuralink shpreson të përdor mikroqipet e saj për të trajtuar kushtet e tila si paraliza dhe verbëria dhe për të ndihmuar disa njerëz me aftësi të kufizuara të përdorin kompjuterët dhe teknologjinë celulare. Qipat, të cilët janë testuar te majmunët, janë krijuar për të interpretuar sinjalet e prodhuara në tru dhe për të transmetuar informacionin te pajisjet përmes bluetooth. Ekspertët kanë paralajmëruar se implantet e trurit të Neuralink do të kërkojnë testime të gjera për të kapërcyer sfidat teknike dhe etike nëse ato do të bëhen gjerësisht të disponueshme. Musk gjithashtu ka sugjeruar më parë se teknologjia e propozuar mund të ndihmojë në lehtësimin e shqetësimeve rreth zhvendosjes së njerëzve nga AI. Duke njoftuar lajmet e së njëjtës në Twitter, Neuralink foli për një hap të parë të rëndësishëm që një ditë do të lejojë teknologjinë tonë të ndihmojë shumë njerëz. Miratimi ishte rezultat I punës së jashtëzakonshme nga ekipi Neuralink në bashkëpunim të ngushtë me FDA, tha ai. Firma premtoi më shumë informacion së shpejti mbi planet për të regjistruar pjesëmarrësit e provës. Faqja e saj e internetit premton se siguria, aksesueshmëria dhe besueshmëria janë të gjitha prioritetet gjatë procesit të tij inxhinierik.